Ne? Përshëndetje. Afrimi nga Prokofi Më vjen Dilara. shumë mirë, E zotë mua të Afrim. sot. Si e sot, që shë keni zditën? Mirë, mirë përndejt, mirë, mirë. Po ju si e një spuhëllani? Mirë, mirë edhe na. Që gjdo ditë me emision, të mundu me bo temat ndryshme që na prekon kështu në Sigurisht, ju përgjithsi. përgëzoj për temat, ju përgëzoj për zgjedhjen Faleminderit. e temave gjithmonë me vërtet se këzojnë interesim të madhe në të telespektatorëve. Shumë Edhe faleminderit. pse kam thonë disa herë, më zbona pak i ta, përse kjo të sikur të ishte në orë të vona në mbrëmje, ku njerëz janë të lirë, besoj që kish me pas edhe më shumë të interesum, me përcjell, për shkak se shumë njerëz janë në punë të angazhuar, po sido që të jetë ajo që është rëndësish. Po, e vërtet, Po fajtohem, e por që po pas. duhet me nisë më ngjesin me Po. energjit mirë. Sigurisht, Çka mendon për temën? A ka dashuri në këtë Po. rast pa xhelozi? Po mënej, veç pak e kësha mu një ndaje të letë, mënej dashuria në shoqëri dhe dashuria në qeftë. Po. Nëse folim për dashurin dhe zilëzin në shoqëri, gjësëse se këzistën, për arsye se njerëzit nuk kanë fërë qeftë, jo me përgjësim, për po shkën e ekstrem, po një pjesë e madhe njerëzit nuk kanë qeftë me po e të në pak ma mira, po që veshët ma mira, që arrinë që kanë karriera, po ekzistan zilëzia. Por nëse gjelizia është në atë aspektin shëqëror, po folim, që pse edhe nuk më ja arri këtë, për Po. shumë qofë studime, qofë një punë matë mirë, qofë karjerë, po pa tendenca negative, pa edhe tu tjetërën, nuk kësha thonë që është e kese. Po, është pozitive, pra. Ndërsa, pozitive, ndërsa se për këtë dashurisë në qeftë dhe gjelizis, menej që gjelizia, sidomos nëse është e tepërt, sigurisht se aja shkatron, dhe më dashurinë shkatron qiftin, për arsye se mendoj që do të jetë mirëbesimi, kur ka besim nga partneret, pa nga të dytë, atëherë nuk ka nevojë, atë nuk ka vend për xhelozi. Po, zë Nëse trapim ka shumë sh... xhelozi, Po. është problem me pas vazhdim dashurisë dhe të nisë një bashkërsi edhe më të lumtur. Po, shumë shpesh e kemi ndëgju kështu që e përmendim për ditëshmërinë tonë, nëse nuk gjelëzën, nuk dëdën. A ekziston, a është kja që ndërën? Po, nëse shkojmë këtë në ekstrem, mos më të interesu hiç fare, ose partnerën për njëri tjetërin, atër normal, atë më nuk ka dashuria, s'ka besim, Dije që diçka s'po vetëm mund të shkon, jetë a? në një lidhje interesit. Atë folim për një lidhje për interes, që ka dhe njerë që mund të bojnë ato, qoftë ekonomike, qoftë për karierë, qoftë për pasurisë, apo diçka tjetër. Po, folim kushtë normale, dhe më thonë, gjelozia, kuptohet nëse shumë e tepërt, ajo është katruse për një qeft, sepse kur nuk ka besim, a mirë kuptim atë s'ka dashurias, partneritetës, a zemënëj. Faleminderit shumë zotë Afrem, kënaqësi që të ndëgjum. Ju lutem Miru gjithashtu pafshim, ditë përshëndetje mbar. për gjithë, pranëshën të kalani mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shëndret, kem të ajo pjesa që a ka gjelëzi pozitive dhe gjelëzi negative. Shë Po, unë shukur. e përmenda edhe në fillim që po,